Ash pa tjetër thot larja pjesëve të trupit kur marim abdes se ka qëllimin kjo vlau, apo thjesht bën mjalqu ujin veç, dhe më thonë me lag, ash për qëllim për shamull, i ka përmen krak, për shamull me shti kraun në rqeshme me la, ose me gjujt ujin ftyr, e tjere tjere ose kamen me shti nëse je me një ujin në një rek, ose drinj, ose deti dikun, me shti kamen me nëzirë. Apo më i fërku. Ne themi, gjëja kryesore në abdes është që t'i lajmë pjesët e trupit. Pra themi, me i la pjesët e trupit. Kjo është bazë. E me i la kjo, ne e me kuptu pikën B. Ajo është që nëse ka diçka të papastër në krah, ose në ftyrë, ose dikun tjetër, ta lajmë. Nëse arrim me la, vetëm duke fut krahun në qezme, ose ndoshta ka nevoj me fërku, ndoshta ka nevoj edhe me qitë shampon ose diçka tjetër, kjo në varët prej rrethanave tua. Por, nëse në regull është të skip pa pastërti, edhe ban vetëm me lag, do më thonë rëndësishme me u lag pjesa e trupit, kjo është baza. Pastaj, nuk po themi që është ma e mira, edhe atër kure ketë pastër krahu nëse ftyrën, është ma mirë që s'paku me fërku. Kjo është, do më thonë, ma mira, kjo mbetet në gradën më të lartë sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por nëse toleron me raste, po shpresojmë inshallah taala nuk ka problem.